Balad për vete dhe për të tjerët. Jorgji Sotir Moçka, dy fjalë për librin dhe poetin, nga Bardhosh Gaçe, profesor doktor akademik. Muza poe, poetike e poetit Jorgji Sotir Moçka për dekada të tëra u strukë thellë nëpër xhepat e honeve të shpirtit të tij, sepse fjalën e lirë e dogjën vetëtimat e kohës. Këto vargje poeti i mbante brenda shpirtit si një brengë malli për vete dhe bashkëkohësit. Shpesh dallga e tyre e kreshpëruar me dhimbje e brenga gjëmonte nëpër kataraktet e shpirtit derisa erdhi koha që ashtu si në baladat e moçme t'i ulë në sofrën poetike të kohëve tona, për të rrëfyer dramën e jetës së tij. Kjo muzë bart një kuptim baladik midis realitetit dhe absurdit, me një shpirt të dlirë lirik që i përcjell kohës mesazhet e tij. Do lexoj Kohë terri, balad, kushtim, miqve, shokëve e të afërmit e mi. Miqtë e mi më kanë kërkuar të flas për kohën e shkuar, ajo kohë e mallkuar shpirtin më ka shkatërruar. Jo për të shkallmuar jetën gjatë kohës në diktaturë, por për të thënë të vërtetën për këdo është detyrë. A ja dhe pak fjalë për poetin. Jorgji Sotir Moçka u lind në 1 mars 1937, arsimimin fillor e 7 vjeçar i mbaroi në vendlindje, të mesme në shkollë ushtarake Skënderbej në Tiranë. Studimet e larta në Moskë, punoi në organet e Ministrisë së Brendshme derisa doli në pension. Me letërsinë është marrë që i vogël, por me rritjen e tij nuk gjeti hapësira të lira për të shkruar. Mbas ardhjes së demokracisë, ku mori lirinë fjala, nisi të shkruajë e botojë romane, poema, balada e poezi. Më të përmendurat janë poema Flakët e lirisë, kushtuar luftës së UÇK-së dhe genocidit serb që përndoqi popullin shqiptar të Kosovës nga trojet e veta. Romanin Dy letra nga djalli me vargje për të cilin kanë dhënë përshtypjet e tyre Dritëro Agolli, Moikom Zeqo, akademik Jorgo Bulo. Akademik Bardhosh Gaçe, profesor doktor Thoma Çomora, Lirim Deda e të tjerë. Romani në prozë I burgosuri, vëllimin me poema Plagët e mia, vëllimin me poema Labëria ime, balada për vete e të tjerët, është botimi me të cilin paraqitet para lexuesit me një grup balada të reja. Jorgji Sotir Moçka.